pavat shumemi çdo ditë me njerëz fals. Prej medias në përgjithësi është fjala. Sepse e di që po të presin edhe disa projekte kështu të reja. Të reja. Ju mbo gati 13 vjet me media, po realisht mu lodh, po se kamerat merr shumë energji. Pavarësisht që shumë njerëz menojnë çaj se këta zbojnë kur veshën drejtshën edhe dalin flasin, është shumë përpos energjisë, mas ne i ballafaqohemi çdo ditë me njerëz fals, edhe dush duhet mu konë gjatë të në kohës fals kështa din, pavarësisht që shi e brenda, konë është që me ena jena njerëz, jena tu kajt, po di del kamerës e tu mirë mrama, pa tu i harru krejt brengat edhe hallet. Është një varë sfidën vetet që gjithmonë e kemi problem, sidomos edhe kur kemi të bëjmë musafer. Mas ne du të mi pa këtë teket e musaferve, ka njerë mi lmun, ka njerë mi shutu. Po. Kështu që mirë, po mu lodh pauzova, unë këm pauzu gati 4 vjetë, ju më tërhek prej medjave, ju më tërhek prej krejtë kësaj bote, po një kjetë që është që bone... A ka pas një arsye të veçantë për këtë tërhekje? Po, tërheqje. U lodha, si që kështë, edhe vendosa me jep shëndetit e me ndorë ma shumë se sa televizionit, kështu që u tërheqa. Pas ta ndodhe që ndodhe, patëm edhe sfidat të tjera që u balafat që u me to, ju këm pas aksident, këm pas mas nej bjelljen e flëgve, kështu që e vazhdova këtë pushimin 4 vjeqar, kështu që mas 4 vjetë u rikëtheva. Me një farë forme, kështu për e them. Kure prek njëherë kamerën e prek skenën, është pa mundur me u hek, pavarësisht që punova në atë kohë dhe në ministri, në zyre, për... Tjetër dashni është ajo e televizionit. Një të sen. Sa ka qenë e vështirë për ty ti mbjetosh tregu të showbizit, duke e parë që gazetarët e showbizit janë shumë pak? Nëse nalmi edhe flasë për një kohë në shta shumë ma herët, u konë shumë një farë sfiden vete, po sot është pak ma e vështirë, po e thëmë. Parashtohet pyetja pse dhe shkojmë se pse. Kuptohet që tash kanë ndryshu senet. Jeta është bërë shumë dinamike, mas ne e kena kohën e TikTokut. Kështu që është një farë ndryshimi edhe mes neve gazetarëve. Po, kur e dënë edhe bënë pavarësisht sa sfidus është, po dësh mu përshtat me regullat e reja që jënë të ardhë. Kështu që po, ka qenë një sfidë në vete dhe vazhdojnë me u konë, sepse sa do që krejtë do kemi të bukure që dojmë një anë i tjetërin, ka shumë brylla mrapa që është shumë e fështirë me mbjetu. Ka dhe njerë që thrasin mësë shkët të kjo, shkajt të të unë, dhe më tonë, ka dhe kësi farë matematika, po në fund është mirë që me dashtë që ato që e bënë, mu kom pozitiv me bo punën tonë dhe momente që kena linë dhe kena dhe risku në shkru ma jo që është e jotja dhe ato që e bënë tisë unë e bënë kërkush tjetër. Mënyrën e gjendës nuk mënët me bo asni prezentu se tjetër, kështu që këtë mënohën po. Mënyrën e granitit besa së unë e bënë tjetër kush, do me tonë e kemi feksë.